Përshëndetje të dashur miq. Në këtë video do t'ju prezantoj një metodë që mua më ka ndihmuar shumë të përmirësohem nga gjendja emocionale, jo e mirë që isha, dhe po më ndihmon çdo ditë e më shumë. E di se sa e vështirë është për t'u kaluar ajo gjendje. Normalisht që nuk është kollaj, sepse çdo njeri është ndryshe. Ama duke i vënë në zbatim disa rregulla apo disa metoda që ju paraqiten, do ta shikoni që me të vërtetë do t'ju ndikojnë edhe juve, ashtu siç po më ndikojnë dhe mua personalisht. Me gjithë zemër, unë po ju prezantoj në këto video të një pasnjëshme mënyrat dhe metodat që unë ja dola dhe e kalova gjendjen e ankthit apo gjendjen depresive që kisha. Atëherë nisim me këtë temë. Tema është meditimi dhe kontrolli i mendjes. Si filloni ditën? Cila është gjëja e parë të cilën e thoni kur zgjoheni në mëngjes? Të gjithë kemi diçka të themi pothuajse çdo ditë. A është pozitive apo negative? Më kujtohet vetja kur zgjohesha në mëngjes dhe thosha duke u fshar: "O Zot, edhe një ditë tjetër." Dhe ishte pikërisht ashtu dita siç e thosha, gjëra të gabuara që ndodhin njëra pas tjetrës. Tani kur zgjohem, para se të hap sytë, e falenderoj shtratin për gjumin e mirë natën. Në fund të fundit, kemi kaluar tërë natën së bashku në rehati. Pastaj me sytë mbyllur, kaloj rreth 10 minuta vetëm duke u falenderuar për të gjitha gjërat e mira në jetën time. E programoj ditën time, pak duke i pohuar vetes se çdo gjë do të shkojë mirë dhe do të kënaqem me të gjitha. Kjo është para se të zgjohem dhe të nisi meditimet dhe lutjet e mia. Jepini vetes disa minuta çdo ditë që të uleni të qetë dhe të meditoni. Nëse jeni i ri në meditim, filloni me 5 minuta. Uluni qetë, vështroni frymarrjen dhe lëreni mendimet të qarkullojnë. Mos i jep një rëndësi derisa të kalojnë. Është natyra e mendjes të mendoj, kështu që mos u mundoni të shpëtoni nga to. Ekzistojnë shumë seminare apo libra që mund t'i gjeni ku mund të mësoni si të meditoni. Nuk ka rëndësi se ku apo si filloni, sepse do të krijoni metodën më të mirë për ju. Unë zakonisht ulem dhe pyes veten: çfarë është ajo që më duhet të di? I lejoj përgjigjet të vijnë nëse duan. Nëse jo, e di që do të vijnë më vonë. Nuk ka mënyrë të drejtë ose të gabuar të meditoni. Për shembull, një formë tjetër e meditimit është të ulemi qetë dhe të vëzhgojmë frymarrjen kur kalon jashtë nga trupi. Sapo merrni frymë, numëroni 1 dhe kur lironi frymën, numëroni 2. Vazhdoni të numëroni derisa të mbërrini tek 10. Pastaj nisjani nga e para. Nëse e shihni që numërimi ju dërgon tek 25 apo edhe më lart, ktheuni tek e para. Ekziston një fuqi e pabesueshme e inteligjencës brenda jush, që vazhdimisht u përgjigjet mendimeve dhe fjalëve tuaja. Dhe derisa të mësoni të kontrolloni mendjen nga zgjedhja e vetëdijshme mendimeve, ju e lidhni veten me këtë forcë. Mos mendoni që mendja juaj kontrollon zgjedhjet tuaja. Ju jeni në kontroll të mendjes. Ju e përdorni mendjen tuaj. Ju mund ta ndaloni së menduari ato gjëra të vjetra. Kur mendimet e vjetra tentojnë të kthehen dhe të thonë: "Është shumë e vështirë të ndryshojmë." Merrni kontrollin e mendjes.
thojni mendjes tuaj. Tani, unë zjell të besoj se është bërë më e lehtë për mua të bëj ndryshime. Do t'ju duhet të bëni këtë bisedë me mendjen disa herë, ashtu që ajo ta kuptoj se jeni ju që e kontrolloni dhe jo e kundërta. E vetmja gjë që ndonjëherë keni pasur nën kontroll është mendimi juaj momental. Mendimet e vjetra kanë shkuar. Nuk ka më asgjë çfarë të bëhet me to, përveç se të jetoni përvojat që i kanë shkaktuar. Mendimi juaj aktual, mendimi të cilin e keni tani, është plotësisht nën kontrollin tuaj. Jeni shumë më shumë se sa mendimet që të cilën vërdal në kokë. Mund të mendoni se mendja juaj është duke ju udhëhequr. Por kjo përshtypje të krijohet vetëm sepse ju e keni stërvitur mendjen të funksionojë në këtë mënyrë. Së këndimi ju mund ta mësoni mendjen të funksionojë në një mënyrë, njësoj siç edhe mund ta mësoni të funksionojë në një mënyrë tjetër. Mendja juaj është një mjet të cilin mund ta përdorni në çfarëdo lloj mënyre që dëshironi. Mënyra se si e përdorni mendjen tuaj tani është vetëm një shprehi. Dhe shprehit, si të tjela, mund të ndryshojnë nëse duam dhe kemi vullnetin për të ndryshuar. Me rëndësi, është ta dim se kjo është e mundur të bëhet. Që të soni dërdëdhitjet e mendjes dhe për një moment mendoni për të koncept. Mendja juaj është një mjet të cilën ju mund të përdorni në çfarëdo mënyre që dëshironi. Mendimet që zgjidhni, mendimet që zini ti mendoni krijojnë eksperiencat që keni. Nëse besoni se është shumë vështirë të ndërohet një shprehi a një mendim, atëherë zgjedhja juaj e këtij mendimi do të bëjë këtë vërtet për ju. Nëse do e zgjidhnit, është duke u bërë më e lehtë për mua të bëj ndryshime, atëherë zgjedhja e këtij mendimi do ta bëjë këtë të vërtetë. Për video të tjera motivuese si kjo dhe që shpjegojnë disa koncepte apo disa terma të ndryshme në mënyrën se si unë i kam kuptuar, atëherë ju lutem më bëni subscribe dhe më jepni një mbështetje që edhe unë të vazhdoj edhe të shpalos disa ide dhe disa shpjegime që besoj do të jenë të vlefshme për çdo kënd që ka pasur apo ka probleme emocionale, të gjendjes emocionale. Faleminderit, mirupafshim.